Unë po besoj që është një fakt dhe një arsye vetme pse mërgata jonë po shahet o po ofendohet kur vjen koha zgjedhjeve, është kryekëput arsyeja pse ata, ose të paktën janë më të zëshëm në Lëvizjen Vetëvendosje. Të ishin kon një pjesë e madhe e votuesve të mërgatës që votojnë parti tjera, nuk kish qenë kjo qasje ndaj tyre. Kjo po vërehet, domethënë vërehet edhe në rrjetet sociale, vërehet sot debat, vërehet edhe në diskursin. Nuk ka të bëjë me atë pse ata janë votues të Vetëvendosjes. Është e drejtë e tyre, krejt është e drejtë e tyre. Gjuha që përdor, gjuha që I nderuar Xhem, gjuha që gjuha, na nuk guxojmë, gjuha që përdor, edhe etiketimet që bëhen për figura të caktuara, është e papranueshme. I drejtë, është e drejtë. Përfaqësuesit e vet këtu, siç e ceki Çashtu ish dash me kon. Çashtu ish dash me kon. Raportojnë direkt për shembull situata reale qysh është në Kosovë. Çashtu Jo ish dash me vetëm kon. se me ardh me qit votën edhe me shku. Po me i votu njerëzit e vet, edhe Duhet mu mërgata. censionu kjo situatë. Për të madhe mërgatës se këta janë ma patriot në sensin që janë më të përmallun për këtë vend. Po. Sigurisht. Edhe sa ma lartë që je, domethënë e ndjen një farë dashnie pak ma ndryshe. Edhe kryekëput zgjedhja pse mërgata në shumicë është rreshtu me Lëvizjen Vetëvendosje, është këtë arsyeja për shkak që qëndrimit të kryeministrit Kurti ndaj Serbisë, domethënë ndaj negociatave. Zhvillimet në veri. Nëse nisëm këtë mendësi, atëherë Hashim Thaçi ish dash me kon 100 vjet president edhe me.